Kalloshi I gjatë dhe kurv, këto janë dy shprehje të përdorura ose dy etiketimet që zëvendës kryeministre Belinda Balloku ka përdorur dhe ka dalë nga përgjimet për kryeministrin Edi Rama, I cili është personi që e futi në politikë, që e ngriti në majat më të larta të saj, e bëri milionere dollarësh dhe I la të menaxhoj miliardat e buxhetit të shtetit, parat tona, në projekte super korruptive, të cilat kanë dalë në shesh tashmë nga përgjimet dhe nga hetimet që ka filluar prej gati 2 javësh s'pak për të. Që të përdori këto etiketime dhe këto shprehje, kjo nuk përbën lajm, sepse është vetë llumi nga nxori me 10 figura të rilindjes vetë kryeministri Edi Rama. Ajo që përbën lajm është fakti se kryeministri Rama tashmë nuk ka më asnjë bashkëpunëtor të afër të zgjedhur nga vetë ai, të cilët ta simpatizojnë apo admirojnë. Këtë tashmë ai e ka vetë të qartë dhe nga ky llum ku është futur nuk del dot më. Faktet dhe ngjarjet do të tregojnë në të ardhmen e afërt nëse Belinda Balloku gjatë hetimeve do të marrë me vete edhe vetë Edi Ramën. Por, ajo që është e sigurt është fakti që në takimin e tij me historinë, si një nga politikanët më I gjatë, Edi Rama do të ballafaqohet me një humbje katastrofike, morale, por ndoshta edhe ligjore. Ajo që pritet të shikohet nga analiza është fakti nëse Belinda Balloku, e cila siç po tregojnë edhe vetë përgjimet, është në një aferë skandaloze korruptive në shumë projekte të cilat ajo I ka menaxhuar vetë në shkelje të hapur me ligjin e prokurimeve, por kjo nuk përbën më fakt, por arsyeja kryesore e cila duhet analizuar është se si ka mundësi që Edi Rama, me mega skandale korruptive të Belinda Ballokut, të Arben Ahmetaj, të Sajmir Tahirit dhe të shumë bashkëpunëtorëve të tij më të afërt, arrin të fitojë lehtësisht betejat elektorale. Ajo që është analizuar nga ana ime në emisione të tjera të më përparshme është se ekziston një formulë fare e thjesht elektorale. Edi Rama ka fryrë dhe të I fryrë administratën publike, ku janë kryesisht militantët e Partisë Socialiste, por edhe administratorë të tjerë në 200.000 persona. Herë 4 vota që përbëjmë familjen e tyre, paras me 800.000 vota, të cilat janë hambari dhe thelbi I suksesit. Pra nuk janë reforma që kanë ndërmarrë në gjithë këto vite, në 3 mandate, dhe nuk është simpatia apo admirimi që kanë zgjedhësit për të, por është thjesht dhe vetëm interesi personal dhe familjar I tyre, I cili I delegon atij një pushtet të pakufizuar, pra shkaku I fitores së tij të bindshme elektorale nuk është më admirimi apo kauzat politike, por thjesht interesi personal dhe familjar I këtyre 200.000 punojësve të administratës, të cilët nuk duan të dinë fare as për Partinë Socialiste dhe as për Edi Ramën, por thjesht për rrogat e tyre që marrin në fund të muajit, të cilat degenerojnë çdo kauzë politike apo çdo projekt politik I cili nuk ekziston më në qeverinë e rilindjes. Në qeverinë e rilindjes ka vetëm afera korruptive, ndërkohë në krahun tjetër janë 200.000 punojësit të administratës, të cilët janë të interesuar për veten dhe për familjen e tyre
dhe nuk duan të dinë, siç e theksova, as për Edi Ramën dhe as për Partinë Socialiste. Të shikojmë se si do të zhvillohen ngjarjet lidhur me këto afera të fundit korruptive, të cilat kanë emrin e aeroportit të Vlorës, kanë emrin e tunelit të Llogoras. A do ta përpinë me vete edhe Edi Ramën, duke përfshirë dhe hetimet e FBI-s që do të vinë nga Amerika së shpejti sipas shumë gjasave. Kjo pra ishte analiza e fundit lidhur me zhvillimet e fundit politike në kampin e Partisë Socialiste, ose më saktë të Rilindjes, sepse zor se ka më Parti Socialiste në konceptin politik dhe ideologjik të saj. Bashk mirupafshim dhe le të ndjekim së bashku edhe reklamën ose dokumentarin e shkurtër të sponsorit ton dhe të atij që është dashamirës i realizimit të këtij emisioni, Gjergjika. Bashk mirupafshim.